Edhe doja të isha më e pjekur, të falenderoja prindrit e mi. Për atë që kanë kam bërë, të gjithë prindrit janë të jashtëzakonshëm. Por prindrit shqiptar janë... Prindrit e mi u bën të famshëm, në thonjë, sepse po flasun. Po sa njerëz të thjeshtë, sa njerëz të tjerë, që janë heronjë të vërtetë. Pse jemi neve këtu, je ti, jam unë, tjetri e tjetri, pikërisht për sakrificat, dashurinë dhe vlerat që këta njerëz na kanë dhënë. Dhe do doja të kisha dy jetë, pak të një jetë thjesht, vetëm t'i falenderoja sa herë të nëzgjohesha në mëngjes. Sepse u bëra kjo që u bëra falë tyre, por kur i thonë duhet një jetë të jetosh edhe një jetë tjetër të Kuptosh. kuptosh.